Planet e Luizit del fotinia me dëshirë dhe Kiara shpëton. Nga mbrëm gjërat që kanë ndryshuar, tensioni është rritur dukshëm me televotimin midis Oltës dhe Kiarës. Luizi thot se po doli Kiara i do t'i shkoj pas, Olta thot që po doli Luizi unë do t'i iki se nuk më pëlqen më loja me persona të tjerë i cili nuk është dhe Luizi. Publiku nuk e ka pëlqyer deklaratën e Luizit sepse është dukur sikur atij nuk i intereson mbështetja e tyre por të çojë Kiarën në finale dhe të heqë këtë mundësi Oltës që nëse flasin për një lojë e ka bërë e vetme që nga dita e parë. Së fundmi duke folur me Visin dhe qetësorin Luizi tha se Fotinia dëshiron të lërë shtëpinë e Big Brother, kështu Kiara rri sepse anullohet televotimi. Pyetja është, sa desh duhem bërë kurban për Kiarën pasi nuk do t'ishte hera e parë që ajo nuk del nga Big Brother VIP Albania.